Ola, përshëndetje. Në fakt, situata vazhdon të jetë e qëndrueshme, vazhdojmë të jemi në të njëjtat shifra që vërtiten tek 270-280 të shtruar në të tre spitalet. Në fakt, arsyeja pse kemi ardhur tek spitali COVID-2 është se te ky spital, të paktën që prej datës 15 janar, kanë filluar të vijnë dhe urgjencat e Tiranës, që do thotë se ky spital aktualisht po mban 75% të ngarkesës së urgjencave të gjithë territorit të vendit, duke qenë se vetëm Tirana ka mbi 50%. Duke shtuar këtu edhe veriu në vendit që ka qenë që në krye të herës, pra që në nisjet pandemisë, si pjesë e trajtimit të pacientëve në këtë spital, shkon në 75%. Kemi një rritje të lehtë të numrit të shtruarve që prej datës 15 janar. Pra, nëse në 15 janar raportonim 85-90 të shtruar në sanatorium, sot që flasim, kanë 100 të shtruar nga 250 shtretër, që logaritë diku tek 20-22% e totalit të shtretërve, me një numër urgjenca që shkon nga 10 deri në 12 në 24 orë. Pra është një numër minimalist, nëse do ta krahasojmë me numrin rekord të urgjencave të fillimit të muajit dhjetor, ku të paktën kemi numruar vetë, duke qëndruar për kohë gjata në spital, një urgjencë në çdo 20 minuta dhe llogaritej një mesatare ditore që shkonte në 50-60 urgjenca në ditë. Sot kemi vetëm 10 deri në 12 urgjenca që tregojnë një rënje shumë të madhe, pra 1/6 të numrit të urgjencave që vijnë në 24 orë në spitalin e sanatoriumit, duke llogaritur të njëjtën ngarkesë urgjencave që janë veriu, pra të njëjtin mbulim le të themi të urgjencave, siç është veriu dhe Tirana. Ndërkohë që në spitalin infektiv ka rënje të numrit urgjencave në 5-6 në ditë, kuptohet në spitalin infektiv dhe në spitalin COVID-3 si shtojtëse infektivit, mbrin tani më vetëm urgjencat nga jugu i vendit, duke përfshirë dhe rajonin e Durrësit, dhe sikundër thash, në 24 orë shkon një numër relativisht i ulët tani më. Nga 15-20 urgjenca kur ishte dhe Tirana, ka mbërritur në 5, maksimumin 7 urgjenca në ditë. Ndërkohë që do doja të ndalesha pak tek situata virale në vend. Pa. Një ditë më parë, Ministria Shëndetësisë deklaroi se ka rritje të numrave pozitiv në vend, duke ju referuar incidencës për 100.000 banor. Në fakt, duke ju referuar të njëjtave të dhëna që Ministria e Shëndetësisë ka bërë publike, rezulton se situata nuk është ajo që deklaron Ministria e Shëndetësisë, sa i përket pozitivitetit. Pra të njëjtave burime të dhënash që vinë nga ISHP, nga Komiteti Teknik dhe nga Ministria e Shëndetësisë, në përditësimin e përditshëm të buletinit, rezulton se në 14 ditët e janarit, kemi një rritje me të paktën 12.000 e, atëherë më falni, kemi 12.594 testime më shumë se sa në 14 ditëshin e fundit të dhjetorit, dhe kjo ka sjell një rritje me 1.193 raste pozitive më shumë. Pra, është shumë e qartë, janë rritur, është rritur numri i testimeve në 14 ditët e fundit të dhjetorit ka qenë 30.276, dhe falë rritjes e testimeve ka shkuar 22.870. Kjo rritje ka bërë që të rritet me 1.193 rastet pozitive, duke shkuar nga 6.719 rastet pozitive në 14 ditat e fundit të dhjetorit në 7.912 raste pozitive në 14 ditëshin e parë të janarit. Pra kemi thjesht rritje të testimeve me 12.594 që ka prodhuar një rritje të pozitivitetit me 1.193 raste. Por ajo që realisht bën përshtypje edhe si gazetar, por do duhet të raportohet edhe nga Ministria e Shëndetësisë, është fakti i rënjes së rasteve pozitive brenda numrit të testimeve. Pra, kryen një shifër testimesh dhe sa është raporti midis rasteve pozitive dhe numrit total të testimeve. Kështu, në periudhën e parë, numri i rasteve pozitive në raport me testimet ka qenë 4.5, që do thotë një rast pozitiv në 4.5 testime.
Në periudhën e janarit të 14 ditëve të para, rezulton që një person ka një person pozitiv testohet në 5.4 testime, ndërkohë që në 14 ditët e para të dhjetorit, raporti i rasteve pozitive me testimet ishte 1 në 3. Pra bëshin 3 testime dhe dilte një rast pozitiv. Sot kemi 5.4 testime dhe kemi një rast pozitiv. Dhe ky është një tregues shumë i qartë i shkallës së rënjes së influencës ose më sakt të rasteve pozitive për numër testimesh dhe në fund fundit testimet bëhen në bazë të raporteve që vinë si të dyshuar për Covid. Pra, të gjitha rastet e dyshuara për Covid testohen dhe ky është një tregues se sa raste të dyshuara kemi në popullat dhe sa testohen dhe në fund të ditës sa rezultojnë pozitiv. Pra kemi 1 në 5.4 raste pozitive me COVID-19 në 2 javët e parë të janarit. E qartë. Faleminderit Erion për gjithë aftësitë që përcëllët në studio. Faleminderit juve. Ishim live me kolegun Erion Skënda nga Spitali COVID-2. Shkojmë në